Stuhi ciklonare në Shqipëri, paralajmërimi i meteorologëve, reshje dhe shtërngata ja cilat zona rrezikojnë dhe përmbytje. Sinoptikanët kanë dhënë detaj mbi parashikimin e motit për ditët në vijim duke theksuar ndryshime atmosferike që priten dhe në zonat që do preken nga reshjet dhe zonat që do të preken nga reshjet me intensitet të lartë. Parametri i temperaturave gjatë gjithë këtyre ditëve nuk ka qenë problematik. Kemi pasur temperatura tipike vjeshte me një maksimum 24-25 gradë Celsius. Ajo që duhet të theksoj është që duke nisur që nga dita e sotme në mbrëmje dhe gjatë natës e në vijim do të kemi një ndryshim të situatës atmosferike për sa i përket motit. Janë dy stuhi ciklonare të cilat prej shumë ditësh kanë qenë në brigjet e Spanjës dhe po zhvendosen drejt Italisë, duke bërë që Sardenja dhe Sicilia të përjetojnë këtë stuhi me era të forta dhe reshje. Gradualisht kjo stuhi do të prekë edhe pjesën më të madhe të Ballkanit. Edhe pse Shqipëria do të jetë në periferi të kësaj stuhie, parashikohet që dita e enjte dhe dita e premte të kenë reshje me intensitet të lartë. Do të jenë disa zona të cilat do të kenë më shumë reshje, siç janë Vlora, Gjirokastra, Tepelena, Përmeti, i gjithë qarku i Korçës, ku do të ketë shira me intensitet të lartë përgjatë këtyre ditëve. Në disa zona të caktuara rrezikohet edhe për përmbytje. Më pak reshje do të kenë zonat veriore, shprehen meteorologët.